Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Të nderuar vëllezër, motra dhe miq, ju përshëndes të gjithëve me përshëndetjen islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja qoftë mbi ju dhe mëshira e Allahut dhe bekimet e tij. Jemi në vazhdim të zhvillimit të projektit të librave. Jemi sot, inshallah, në lëndën e usul fikhut, lënda prej së cilës dalin të gjitha rregullat dhe njohuritë që kanë të bëjnë me fen islame. Dhe kemi marrë në shqyrtim librin Deti i përfshirës në bazat e fikhut, Al-Bahrul Muhit fi Usul al-Fiqh, të cilin e kemi përmendur dhe kemi trajtuar hyrjen deri tani. Dhe sot, inshallah, do të trajtojmë temën numër 2 të këtij libri, e cila quhet Tarjamatul Imam Az-Zarkashi, biografia e Imam Zarkashiut, pra autorit të librit. Ismuhu wa kunyatuhu wa nisbatuhu wa nasabuhu wa mauliduhu wa wafatuhu. Emri, nofka, prejardhja, lindja dhe vdekja e tij. Huwa Muhammad ibn Bahadir ibn Abdullah Badruddin Az-Zarkashi al-Turki al-asl al-Misri al-Mawlid wal-Nash'a Badruddin Abu Abdullah al-Shafi'i al-Madhhab. Ai është Muhammad ibn Bahadir ibn Abdullah Badruddin Az-Zarkashi, me origjinë turke, i lindur dhe rritur në Egjipt, me nofkën Badruddin Abu Abdullah, i përkatësisë juridike shafiite. Pra ka qenë ndjekës i madhhabit Shafi'i. وقد ولد هذا الإمام الكبير بمصر سنة 45 و700 ونشأ في وسط فقير، فقد كان أبوه مملوكا لبعض الأعيان، فتعلم صنعة الزركش في صغره ليساعد والده على حمل أعباء أسرته الفقيرة. Ky imam I madh lindi në Egjipt në vitin 745 Hijri, që I bie rreth 600 vjet para momentit që ne po flasim, dhe u rrit në një mjedis të varfër. Babai I tij ishte rob I disa njerëzve të shquar, ndaj ai mësoi që në fëmijëri zanatin e punimit të arit, që në arabisht quhet zerkesh, për këtë arsye ka marrë dhe emrin Zerkeshiu, për ta ndihmuar të atin në mbajtjen e barrës së familjes së tij të varfër. وهكذا نشأ هذا العالم الجليل صابرا محتملا مرارة الفقر راضيا بحكم الله، واستمر الأمر على ذلك إلى كبره، فذكروا أنه كان إذا حضر سوق الكتب لا يشتري شيئا، وإنما يطالع على حوانيت الكتب ويعلم ما يريده دون أن يساوم في كتاب، وهو دليل على عدم قدرته على الشراء العائد إلى فقره وقلة ذات يده، وهذا شأن أولئك الأمجاد كان خيرهم في القليل. Kështu u rrit ky dietar I shquar, I duruar dhe I qëndrueshëm përballë hidhësisë së varfërisë, I kënaqur me caktimin e Allahut. Kjo gjendje vazhdoi edhe në moshën e pjekurisë së tij. Tregohet se kur frekuentonte tregun e librave nuk blinte asgjë. Ai vetëm shfletonte në dyqanet e librashitësve dhe mësonte atë që I nevojitej pa bërë pazar për ndonjë libër. Kjo dëshmon për pamundësinë e tij për të blerë, për shkak të varfërisë dhe mungesës së mjeteve materiale. Kjo është gjendja e atyre fisnikëve, e mira e tyre ishte edhe në pakic. Pra, ata shkëlqenin edhe kur nuk kishin. Imagjino çfarë mund të bënin sikur të kishin mjete të shumta në dispozicion siç kemi ne sot. Talebuhu lil ilmi wa rihlatuhu, kërkimi I tij I dijes dhe udhëtimet e tij.
وقد عني الزركشي بالعلم والاشتغال به من صغر فخط كتبا في مختلف العلوم منها منهاج الطالبين في فروع الشافعية للنووي فلقب بذلك المنهاجي. Zerkeshiu u përkushtua ndaj dijes dhe studimit që në moshë të vogël. Ai kopjoi libra në fusha të ndryshme të dijes, ndërkohë që çdo gjë atëherë bëhej me dorë, nuk mund bëhej me kompjuter siç i bëjmë sot. Ndërto veprën Minhaj at-Talibin në fushën e jurisprudencës shafiite, pra në lëndën e fikut të mëdhëbit shafii konkretisht, të Imam Newawiut, prej së cilës mori edhe nofkën El Minhaji. ورحل عدة رحلات في طلب العلم وتحصيل الفوائد عملا بسنة الصحابة ومن تبعهم بإحسان. رحل إلى دمشق فتفقه بها وسمع من عماد الدين ابن كثير في الحديث وقرأ عليه مختصره وملحته بيتين ثم توجه إلى حلب فأخذ عن الأذرعي الفقه إضافة إلى قاعدته العلمية التي اكتسبها ببلده مصر. Ai ndërmori disa udhëtime në kërkim të dijes dhe përfitim të diturisë, duke ndjekur traditën e sahabëve dhe të atyre që i pasuan me mirësi. Udhëtoi në Damask, ku studioi jurisprudencën islame, dëgjoi hadithe nga Imaduddin ibn Kathiri dhe lexoi para tij përmbledhjen e tij dhe poemën e tij të shkurtër me 2 vargje. Më pas u drejtua për në Halep, ku mori mësime të fikhut nga El Edhrai. Halepi është prej qyteteve të Sirisë, ajo që njihet tek ne Alepo. Krahas kësaj, ai u mbështet edhe në bazën e tij të mëparshme shkencore të fituar në vendlindjen e tij në Egjipt. Të gjitha këto vende kanë qenë pjesë e një shteti të vetëm në atë kohë, që ishte shteti islam i përfaqësuar nga arabët e kohës, më pas egjiptianët Memluk dhe më pas vazhdoi trashëgimia me osmanët. Më pas فقد أخذ علم النحو واللغة عن شيخ النحاة في عصره ابن هشام الأنصاري ولازم العلماء والاشتغال حتى برع وذاع صيته واشتهر واقتحم أبواب التأليف فكتب الله له التوفيق في كل ذلك. Ai mori diturinë e gramatikës dhe gjuhësisë nga zotëria e gramatikës arabe të kohës së tij, Ibn Hisham el-Ansari. Ai shoqëroi dietarët dhe ju përkushtua studimit derisa u dallua, fama e tij u përhap dhe u bë i njohur. Pastaj hyri në fushën e autorësisë dhe shkrimit dhe Allahu i dha sukses në të gjitha këto. Wa amma bin-nisbati li siratihi فإن المصادر لم تفصل فيها كثيرا سوى بعض فقرات ألقت الضوء على جوانب منها. Sa i përket biografisë së tij, burimet nuk kanë hyrë në hollësi të mëdha përveç disa paragrafeve që hedhin dritë mbi disa aspekte të saj. وقال الشيخ شمس الدين البرماوي كان منقطعا إلى الاشتغال بالعلم لا يشتغل عنه بشيء وله أقارب يكفونه أمر دنيا. Sheikhu Shamsuddin el-Birmai ka thënë, el-Birmawi, ai ishte i tërhequr plotësisht në studimin e dijes dhe nuk merrej me asgjë tjetër. Kishte të afërm që kujdeseshin për çështjet e jetës së tij të përditshme. وقال ابن حجر كان مقبلا على شأنه منجمعا عن الناس. وقال في موضع آخر وكان منقطعا في منزله لا يتردد إلى أحد إلا إلى سوق الكتب.
وإذا حضر لا يشتري شيئا وإنما يطالع على حانوت المكتب طول النهار ومعه ظهور أوراق يعلق منها ما يعجبه ثم يرجع فينتقله في تصانيفه. Ibn Hajeri ka thënë, ai ishte përqendruar në punën e tij dhe I tërhequr nga njerëzit. Dhe në një vend tjetër ka thënë, ai rrinte I izoluar në shtëpinë e tij dhe nuk shkonte tek askush, përveç se në tregun e librave. Kur shkonte atje nuk blinte asgjë, por vetëm lexonte në librarinë e librashitësit. Gjatë gjithë ditës, mbante me vete flet letre ku shënonte ato që I pëlqenin, pastaj kthehej dhe I përfshinte në veprat e tij. وكان للزركشي أولاد فله من الذكور محمد وهو من اختص بالدراسة على والده وأبو الحسن علي وأحمد ويحيى عبد الوهاب وكان في الثانية من عمره في سنة وفاة والده ومن الإناث عائشة وفاطمة. Zerkeshiu kishte fëmijë, nga djemtë kishte Muhamedin, I cili ishte ai që u përkushtua posaçërisë studimit te babai I tij, gjithashtu Ebul Hasan Ali, Ahmedin dhe Yahya Abdul Wahabin, I cili ishte 2 vjeç në vitin e vdekjes së babait të tij. Pra e ka lënë një jetim djalin e vogël. Nga vajzat kishte Aishen dhe Fatimen. ويلاحظ اختياره في تسمية أولاده الأسماء المأثورة والمسمى بها بعض الصحابة والصحابيات حبا للصالحين واقتداء بهم ورجاء للتفاؤل لصالح الولد. وأولاده هؤلاء المذكورون ممن حضروا عليه سماع كتبه إجازة وأجازهم بجميع مؤلفاته. Vërehet zgjedhja e tij në emërtimin e fëmijëve, emrave të trashëguar nga tradita, emra që mbaheshin nga disa prej sahabëve dhe sahabijeve, nga dashuria për të mirët, për t'i ndjekur ata si shembull dhe nga shpresa për ogur të mirë për ndeshmërinë e fëmijës. Këta fëmijë të përmendur ishin nga ata që morën pjesë tek ai në dëgjimin e librave të tij për marrjen e ijazes, domethënë lejes së transmetimit, dhe ai u dha atyre ijaze për të gjitha veprat e tij. Shuyukhuhu, mësuesit e tij, këtu liston autori emrat dhe të dhënat kryesore të secilit prej mësuesve më të njohur, por edhe më pas të nxënësve më të njohur të këtij hoxhe. Dhe thot El-Hafidh El-Allama Alauddin Abu Abdillah Mughlitai ibn Kulejj ibn Abdillah El-Hanafi El-Imam El-Muhaddith El-Mashhur توفي سنة 762 هجرية. Hafizi, dietari shuar Alauddin Abu Abdillah Mughlitai ibn Kulejj ibn Abdillah El-Hanafi, imami dhe muhadithi I njohur. Muhadithi quhet ai që di shumë hadithe përmendesh, por edhe termi hafiz haditheve I referohet në rastin e dietarëve dhe jo Kuranit, sepse Kuranin ata e dinë gjithë, I cili vdiq në vitin 762 Hijri. Më pas thot El-Hafidh El-Mufarri' El-Mufassir Imaduddin Abul Fida Ismail ibn Umar ibn Kathir al-Dimashqi صاحب التفسير المشهور توفي سنة 774 هجرية. Hafizi, mufassiri I shuar, mufassir quhet shpjeguesi I Kuranit, Imaduddin Abul Fida Ismail ibn Umar ibn Kathir al-Dimashqi, pra që ishte nga Damasku, autori I tefsirit të famshëm, të cilin jemi duke trajtuar dhe në gjuhën shqipe prej kohësh, I cili vdiq në vitin 774 Hijri. Më pas El-Hafidh Sirajuddin Abu Hafs Umar ibn Rislan El-Balqini El-Imam El-Allama El-Faqih.
Hafizi Sirajuddin Ebu Hafs Umar ibn Raslan el-Belqini, imam I madh dhe juristi I shquar. Më pas Jamaluddin Ebu Muhammad Abdurrahman ibn al-Hasan ibn Ali el-Insawi الشافعي العلامة الفقيه الأصولي توفي سنة 772 هجرية. جمال الدين أبو محمد عبد الرحيم ibn Hasan ibn Ali el-Isnawi el-Shafi, dietari I shquar, jurist dhe specialist I bazave të jurisprudencës islame, domethënë fikhut, vdiq në vitin 772 hijri. Pra këtu përmendet viti I vdekjes për të kuptuar periudhën në të cilën ka jetuar secili prej këtyre. Më pas thot autori Shihabuddin Ebul Abbas Ahmed ibn Hamdan el-Edhra'i el-Halabi el-Shafi'i el-Allama el-Faqih el-Adib توفي سنة 783 هجرية. Shihabuddin Ebul Abbas Ahmed ibn Hamdan el-Edhra'i el-Halabi el-Shafi'i, dietari I madh, jurist dhe letrar, vdiq në vitin 783 hijri. Abdullah ibn Yusuf ibn Ahmed el-Misri el-Mashhur ibn Hisham Jamaluddin Abu Muhammad Sheikh al-Nuha wal-Udaba wal-Lughawiyin في عصره توفي سنة 761 هجرية. Abdullah ibn Yusuf ibn Ahmed el-Misri, I njohur si Ibn Hisham Jamaluddin Abu Muhammad, zotria I gramatikanëve, letrarëve dhe gjuhëtarëve të kohës së tij, vdiq në vitin 761 hijri. Pra përmendja këtyre emrave është njëkohësisht një vlerësim I madh për vetë autorin, që ka studiuar prej këtyre, dhe përmendja e nxënësve të dalluar po ashtu është lavdërim për të në vetvete. Ahmed ibn Muhammad ibn Jum'a el-Ansari el-Hanbali el-Shafi'i, Shihabuddin Ebul Abbas أحد علماء الحديث في عصره توفي سنة 774 هجرية وغيرهم. Ahmed ibn Muhammad ibn Jum'a el-Ansari el-Hanbali el-Shafi'i, Shihabuddin Ebul Abbas, një nga dietarët e hadithit në kohën e tij, vdiq në vitin 774 hijri dhe të tjerë. Talamidhuhu, nxënësit e tij, Ibrahim ibn Abdirrahman ibn Ahmed ibn Muhammad ibn Khalil el-Ansari, Burhanuddin al-Sa'di el-Khalili el-Shafi'i, العلامة الفقيه المفتي توفي سنة 893 هجرية. إبراهيم ibn Abdurrahman ibn Ahmed ibn Muhammad ibn Khalil al-Ansari, Burhanuddin al-Sa'di al-Khalili al-Shafi'i, dietari I madh, juristi dhe muftiu, vdiq në vitin 893 hijri. Hasan ibn Ahmed ibn Mekki ibn Fath Badruddin Abu Muhammad al-Alqami al-Shafi'i al-Misri al-Faqih al-Allama, توفي سنة 833 هجرية. Hasan ibn Ahmed ibn Mekki ibn Fath Badruddin Abu Muhammad al-Alqami al-Shafi'i al-Misri, jurist dhe dietar I shquar, vdiq në vitin 833 hijri. Abdurrahman ibn Ibrahim ibn Muhammad al-Asyuti al-Makki al-Shafi'i, أحد العلماء, توفي سنة 867 هجرية. Abdurrahim ibn Ibrahim ibn Muhammad al-Asyuti al-Makki al-Shafi'i, një nga dietarët, vdiq në vitin 867 hijri. Umar ibn Hujai ibn Musa al-Sa'di al-Imam al-Alim al-Qadi al-Dimashqi Alauddin Abul Fath, توفي سنة 830 هجرية. Umar ibn Hujai, saktësisht, ibn Musa al-Sa'di, imami, dietari dhe gjykatësi I Damaskut, Alauddin Abul Fath, vdiq në vitin 830 hijri. Umar ibn Isa ibn Abi Isa Sirajuddin az-Zururi al-Shafi'i,
كان عالما صالحا دينا خيرا توفي سنة 861 هجرية. Umar ibn Isa ibn Abi Isa Sirajuddin Zururi Ash-Shafi'i ishte dietar i devotshëm dhe fetar i mirë, vdiq në vitin 861 Hijri. Muhammad ibn Ahmed ibn Muhammad ibn Uthman al-Kanani as-Saqlani at-Tarkhi al-Misri al-Shafi'i al-Allama al-Faqih. أخذ عن الزركشي علم النحو وتوفي سنة 852 هجرية. محمد ibn Ahmed ibn Muhammad ibn Uthman al-Kanani al-Saqlani at-Tarkhi al-Misri al-Shafi'i, dietar i madh dhe jurist, faqih, mori prej Zerkeshit dijen e gramatikës dhe vdiq në vitin 852 Hijri. Më pas Muhammad ibn Hasan al-Shamni Kamaluddin al-Iskandari al-Maliki تخرج بالزركشي في الحديث توفي سنة 821 هجرية. Muhammad ibn Hasan al-Shamni Kamaluddin al-Iskandari, si që themi në shqipe emri Iskander, al-Maliki, u formua te Zerkeshiu në hadith dhe vdiq në vitin 821 Hijri. Muhammad at-Tarkhi Waliyuddin Abu al-Fath darasa ala Zerkeshi ilm al-hadith. Muhammad at-Tarkhi Waliyuddin Abu al-Fath studioi te Zerkeshiu dijen e hadithit. Më pas Muhammad ibn Abd-Daim ibn Musa an-Nuaimi al-Mustaqilani المصري الرماوي العلامة أخذ الفقه توفي سنة 831 هجرية. محمد ابن عبد الدائم ابن موسى النعيمي المستقلاني إيجيبتياني الرماوي dietar i shquar, ai studioi dhe jep të mësim jurisprudencën islame, domethënë fikhun, vdiq në vitin 831 Hijri. Kur përmendet fjala el-Misri nuk kupton egjiptiani, sepse më sipër e kemi përkthyer edhe fjalë për fjalë, por e kemi lënë edhe në arabisht në disa raste sepse është emërtim. Në kontekstin shqiptar mund të konsiderohej si mbiemri një personi. Më pas Muhammad ibn Umar ibn Muhammad Nasiruddin at-Tahnawi ahadul mushtaghilin bil ilm. Muhammad ibn Umar ibn Muhammad Nasiruddin at-Tahnawi, një nga ata që merreshin me dije. Këtu përfundon pjesa ku është trajtuar biografia e autorit dhe kemi edhe pak punë për të mbyllur pjesët e ndryshme që përbëjnë hyrjen. Ne ndalojmë këtu regjistrimin e videos për sot, duke kujtuar shikuesit të na ndihmojnë me nga një subscribe, like dhe share. Ju përshëndesim të gjithë. Subhanakallahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilayk.